полицијата до сега и службите... Полиција да шербима тие рати сигурис дери матани не монуира ефикасе по бала фатјуан ме ата, порка тој ја нада акта индивидуале та лунаст јас не едног мунто парашикони кур дека кудо тен доле. Kështu e përshkruajti punën e forcave të rendit presidenti i shtetit ditë më parë në Gjevgjeli, kur inspektoi këtë pikë kufitare. Me këtë konstatim pajtohet në tërësi sindikata e pavarur e policisë, por shpajtohet pse askush nuk po merret me ta, përveç që po i përmend për siç thon, për poena politik. Për të vërtetuar këtë gjë, kryesindikalisti Gocë Delçev Todev shkoi sot veç vet para rezidencës së presidentit Gjorgj Ivanov për t'i kërkuar përkraje për kauzën e policëve. Ai po kërkon në emër të gjithë forcave të rindit që shteti të kujdeset më shumë për ta. Madje ai dha këtë arsye pse duhet që patjetër të dëgjohet zëri i policëve. Jedno od prašanjata na kolegite vo Ministerstvoto za vnatreshi raboti beshe. Njërim nga kolegat e mi të punësuar në MPB, më ka adresuar një pyetje. Dhe pasti qëndrojnë edhe 4 ose 5 tjerë në të njëjtën gjendje, të cilët janë lënduar pas 1 maji të këtij viti dhe më pyesin nëse unë mund të pyes në MPB për të kuptuar se cilët janë arsyet që nuk është vazhduar tenderi për sigurim koleg. Dhe ku ti dorëzojnë dokumentat të cilët duhet të mbushen për shtëpisë së sigurimit, e cila duhet t'ju paguajë dëmet që janë bërë. Sindikata po kërkon që sigurimi shëndetësor kolektiv të jetë funksional, që pagat të rriten policëve dhe honoraret e orëve shtesë të kompenzohen. 10 kërkesa thotë Gocë Delçev Todev t'ua ketë dërguar institucioneve për t'i kujtuar për obligimet e pakryera në raport me policët. Vo izminatiot periodot nekoku meseci... Para disa muajve me on të kërkesave të shkruara të cilet janë zyrtarisht, të regjistruara në kuadër të institucionit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, janë sjellë sikur kërkesë, por megjithatë deri më sot nuk kemi përgjigje. 10 policë janë lënduar këtë vit gjatë protesteve që u zhvilluan në kuadër të revolucionit të larmë, por edhe pse kryesindikalisti Azuri herët sot deri në shtëpisë presidentit të shtetit, ai asgjë nuk bëri me këtë punë, me që askush nuk doli për të dëgjuar para dere. Por televizioni 21 arriti të merr një përgjigje të pjesshme nga Ministria e Brendshme. Ajo thot se kërkesa për sigurim të mirëfillt shëndetësor të policëve do të regulohet me kontratën kolektive, e cila pritet të miratohet këtë vit. Pas kësaj, thon Ministria Punëve të Brendshme, do të miratohet edhe buxheti për këtë gjë.